Efidhe dhe si shteftuar në panelin e Top Arena një intervist me Alesia Bamin zbuloj më shumë për jetën e saj personale, por edhe marrëdhënien me disa nga personazhet më të përfolur. A është e vërtet që në intervist flet vetëm për Luiz Ellin, po më pyetet do të përgjigjem çfarë të bëj sikur nuk ekziston. Do i futesh muzikës së shpejtë, ishte një tjetër pyetje e cila Efi me ironi tha, po, mirë priteni. Nuk është e vërtet, nuk kam lidhje me muzikën dhe dua të bëj gjëra që i shkojnë formatit tim. A i ke vajtur kjarës për urim për lindjen e vajzës? Nuk i kam vajtur, por i kam nisur një urim. Efi gjithashtu u pyet edhe për Olta Gixhari nëse e kishte uruar. Jo, por mund ta uroj edhe live, se është gjë shumë e bukur, por më duket fallso sepse unë nuk flas me Oltën, por e uroj edhe live. O Zot, me jetë gjatë dhe me të tretin inshallah. Më pas, një tjetër pyetje ishte edhe për Heidi Bacin. A i ke shkruar Heidit pas finales? Jo, por më ka pëlqyer shumë, do i thoja fjalët më të bukura. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.